Faleminderit zotë kryetar, nderuar koleg, nderuar qytetar që na ndiqni në këtë seancë maraton. Qeveria nuk është. Qeveria është siç u tha këtu në këtë sallë Liza në botën e çuditërave. Nga botë e çuditërave erdhi njëri prej ministrave ku na shpjegoi jetën e pallatit brigadave, suksesin e takimit dhe miqësisë me kryeministrin serb Vučić, me atë Maqedonas Gruevski e tjerë, dhe për faktin që na qenë ka mbledhur forumi ekonomik i Vjenës, i cili pritet t'ju a bëj jetën më të ndritur, më të lumtur, ashtu sikur s'u premtoi qeveria këtu e 20 muaj më parë. Në pallati brigadave, Vučić, Gruevski, forumi i Vjenës, vera e mirë, serviset e kristalit, helikopteri dhe siguria e lartë në cilën vazhdon të jetë mos gaboj Tirana, është vërtet liza në botën e çuditërave. Unë dhe të gjithë ju që më ndiqni sot përmes ekranit, vim dhe jetojmë në botën reale, atë në të cilën në kulmin e sigurisë maksimale të vendosur nga qeveria, në qoftë se nuk citoj gabim, 1300-1500 policë plus një helikopter që i bënte hije gjysmës Tiranës, nuk e pengoj as pak krimin që mund në mes të Tiranës të zhvillonte një lloj westerni, mund tek stacioni autobuzit, ku për fat mirë pati vetëm 3 të vrarë dhe asnjë të pafajshëm nga ata që prisin autobuzin. As nga policia, të 1300 policët, as nga siguria e lartë, as nga helikopteri që fluturonte mbi qiellin e Tiranës kishte gjithë ditën, askush nuk u tremb. Krimi të paktën provoi që ka fituar një imunitet me të paktën 1300-1500 policë që bredhin rrugëve me të qarkullimin e bllokuar edhe me helikopterin Cougar, teknologjia e fundit që kemi blerë. Në jetën reale, problemet e qytetarëve nuk janë si u shkoi takimi me Vučićin. A e bëri njëri më të bukur batutën apo e bëri tjetri apo se kush ishte më i gjatë, gjë që ka shqetësuar shtypin qeveritar. Në jetën reale, problemi është premtimi për legalizim e falas. Dhe në gjuhën e jetës reale, nuk ka nevojë të kesh shkollë, falas është falas. Nuk është pak më lirë, nuk është asnjë lek. Falas do të thotë asnjë lek. Dhe në secilin prej tyre shohëve që kryeministri bën, edhe kandidatët e tij për kryetar bashkisë, sepse shpërndajnë ata leje legalizimi, nuk e di. Në fund fare ka një faturë financiare dhe ju të nderuar qytetarë dini. Është një faturë financiare që i shtohet asaj të faturës së dritave. Faturë e cila në fakt nuk ekziston për shkak se askush në 90% të rasteve nuk ka ardhur të shikojë saatin e dritave. Do thotë që nuk ka një faturë. Janë detyrime afrofe nga ato që qeveria përpiqet t'ju gënjejë dhe t'ju thotë që janë faturat që ka lënë Saliu, jo nuk është e vërtetë. Faturë o ka o nuk ka, dhe fatura nuk ka. Të gjitha humbjet që vendos qeveria se sa janë, ndahen në secilin prej abonentëve, dhe dje qoje njëri qytetar nga Bubqi i Krujës dhe thoshte kam 9000 kilovator për të paguar. Çfarë mundësie harxhimi ka ai për këto 9000 kilovator? Ka atë poçin me 120 volt që e mban vetëm gjatë natës ndezur. Ka një televizor, një frigorifer, një lavatriçe. Nuk ka fabrik, nuk ka frantoj, nuk ka gurore, nuk ka makineri. 1 milion e ca lek, sepse kështu ka thënë qeveria, pa faturë. Dhe këtu ministri sa po erdhi na tha që në forumin e Vjenës, siguria juridike është fitoria më e madhe, kjo do të na sjellë biznesi. Siguria juridike këtu nuk ka as fshatari më i humbur i këtij vendi. Merret për leckash nga policia për të paguar një faturë që në fakt nuk ekziston. Afrofe, e thonë, detyrimet prapambetura, me gjithë kamat vonesë. Dhe maksimumi i mundshëm që mund të bëj njeriu i shkret në tilla raste është ose të shkojë në burg, si pjesa më e madhe thonë po, më mirë po bëj një vit burg, me qetësi dhe dashuri, ose të lutet të paktën që të shtohet dhe një sportel tjetër, sepse lopën e ka shitur tashmë, ka shitur dhe gomarin, ka shitur dhe pulat, në mënyrë që t'i lajë detyrimet e Edi Ramës, i cili i kishtë thënë që çmimi i energjisë elektrike do të ulej. Bota reale është ajo e qytetarve që janë në siklet dhe në frikë.
përprishën atyre që quhen ndërtime pa leje, ndërtime që po prishën live në televizor, në mes të Tiranës, me tritol, me lejen të dhënë nga kryeministri aktual ish kryetar bashkije në atë kohë. Prishet, dhe ky quhet ndërtim pa leje, ndërtim që ka zënë një obor shkolle e tjera tjerë, është me leje të zbardhur. U prish me tritol dhe e pam të gjithë. Ndërkohë nuk preket asnjë prej shtesave në cepat e Tiranës që sot janë kthyer në zyrat e Rion Velis. Kjo është siguria juridike. Shembulli më i bukur i arsimit të Lizës në botën e çuditërave është arsimi. Në botën e arsimit ministres prezente këtu, Liza nuk është në botën e çuditërave, po ekziston. Ajo është një menaxher e prostitucioni e mësuesve që duan të kenë të zhvillojnë të qeta aktivitetin e tyre. Në jetën reale, zyra e punësimit është zyra e Koçës. Dhe Koça, nga që s'ka kohë 3 vjet atje, ka vendosur një pedofil. Edhe ai në këmbim të punës sigurisht menaxhon dhe ca interesa të tjera pedofilie për kënaqësi personale. Lek nuk kërkon. Jo. Në jetën reale, përkraja sociale nga ministri që sot është kandidat për kryetar bashkije i Tiranës, ministri i mirëqenies, u hiqet në mënyrë krejtësisht të padiskriminuar listës. Lista prehet në një nivel të caktuar. Kam takuar me 10 banor të Krujës, të Thumanës, të Fushkrujës, të Niklës, persona qartësisht të gjymtuar. Fatkeqësia i ka bërë të mos kenë një këmbë, mos kenë një dorë. Ju është hequr për kraja sociale. Ju është hequr për kraja sociale dhe problemi më i madh i se cilit për e tyre veçanisht një djalë më bëri përshtypje, a i thoshte, ky zotria më hoqi për krajen sociale dhe më thotë, po, kam hequr nga listat mashtrusit. Unë nuk mund të mashtroj që njërën këmë nuk e kam, është një fakt krejtësisht i dukshëm, dhe ishte një djalë 22 vjeç. Veç fatkeqësis që i ka rënë për shkak një aksidenti në punë, duhet të duroj dhe Erion Velien që e quan mashtrus. Po në fakt, kush është mashtrusi? Kush po e vjedh dhe po e rrjep këtë popull nëpërmjet OSHE-s, nëpërmjet AKU-s, nëpërmjet çdo zyre tatimore që janë kthyer në gjobvënës? Po e vjedh pikërisht Erion Veliaj, kandidati që sot kërkon t'ju tregoj drejtimin e duhur për Tiranën. I ka kursyer shtetit, duke ju hequr bukën e gojës të gjymtuarve. I ka kursyer 1/10 e asaj që po harxhon për fushatën e tij elektorale, vetëm në njësinë 5. A i sot ka të hapura vetëm në njësi në 5, kryesisht në shtesa pa leje, 38 zyra elektorale. Është minimalisht kostoja e një zyre në një muaj 1 milion lek. E sapin bëjeni vet, se sa nga ata që kanë nevoj për përkrajen sociale, do të mund të kishin, ja kush është drejtimi duhur. Ju lutëm me qetësi, zoti Abaz, ju lutëm. Erionët ju premtuan shtet ligjesh dhe jo shtet individësh. Në fakt, shteti individëve e keqe e madhe ka qenë e këti vëndi, kanë qenë militantët, ndroheshin forcat politike në pushtet, sigurisht, administrata mbushe me militantë. Nga kjo e keqe e madhe shpëtuan, po na zuri një e keqe edhe më e madhe. Tashti nuk bëhet më fjalë për militant. Tani bëhet fjalë për një shtet financusish dhe numrusish të Parti Socialiste apo të LSI-së. Militantët nuk janë më. Militantët, ata që me mish dhe me shpirt, për ideologji, për pasion, për histori, për traditë familjare, shqyëshin në përfushatë elektorale apo në komisione votimi, sot janë ata që njësoj vuajnë të njëtin arbitraritet. I ka puqur i njëti hall. Për ball kanë shtetin e financuesve dhe të numëruesve të Partisë Socialiste dhe të Ilir Metës, LSI-s. Janë ata që kanë interesat e tyre, kam harxhuar para që të vinë pushtet, to para do t'i nxjerr. Dhe çfarë bëjnë? Marrin me qera, më thonë zë, në emrin tuaj, një zyrë nga e cila rikthejnë investimin në xhepat e tyre dhe sigurisht do të çojnë te partisë financën e saj. Jemi në një shtet ku kryetari i kuvendit akuzon deputetin i cili këtu në parlament denoncoi një fakt jashtëzakonisht të rënd. Një biznes
i një kandidati të opozitës shkon dhe mbyllet nga AKU-ja, tha kryetari i kuvendit, po bëhen analizat. Ndërkohë që analizat do të bëhen në një laborator shumë të specializuar, sigurisht biznesi do të qëndrojë i mbyllur. Të denoncosh këtë fakt për kryetarin e kuvendit je zëdhënës i biznesit të Fiqos. Në fakt, nuk e di se çfarë biznesi ka Fiqo, po di të them, një gjë është e sigurt. Në këtë shtet numërusish dhe financusish, e ashtu quajtura AKU, është absolutisht e përbërë nga e para tek e fundit nga numërues dhe financues LSI-s. Pse? Sepse mvaret nga Ministria e Bujqësisë dhe Ministria e Bujqësisë është parcele LSI-s, është zoti Panariti. Rastësisht kandidati në Vorë, është dhe ai po ashtu i LSI-s. Secilit prej qytetarëve të Vorës apo atyre që ju bie rrugat kalojnë në Vorë, vetëm të marrin dhe të numërojnë flamujt, bën 2 euro një copë, ku i gjejnë këto para? Këto para i gjejnë duke marrë, duke nxjerrë, dhe ju qytetarë dini cili do prej jush, që ka qoftë një numër nifti të regjistruar diku, qoftë dhe një kafe fare modeste, se si ju vinë dhe ju janë lëshuar nëpër bizneset tuaja për të marrë para, sepse ashtu është, na duan për fushat, i kërkojnë shefat. Që në fillim të kësaj legislature, kemi denoncuar me fakte, policia shtetit është kthyer e gjitha në një domen të financuzve dhe të numruzve të Partisë Socialiste. Në këtë fushat, sigurisht, asnjë prej numruzve apo militantëve të Partisë Demokratike që ka pasur për ballë në komisionin nuk mund të ketë besim tek panshmëria e tyre. Asnjëri prej militantëve të Partisë Socialiste që janë ndodhur nën represionin policor, asnjëri prej tyre nuk e ka parë veten të mbrojtur nga askush, asnjë prej deputetëve nuk e hap telefonin. Sepse në fakt nuk është polici as militantë, është polici numërusish dhe financusish. E dëgjuam të gjithë me zë dhe me figurë kryeministin e vendit ku ishte mbledhur drejtorët përgjegjës sektorësh dhe përgjegjës zyrash. Ju tha keni marrë besim politik nga Partia Socialiste. Do të merrni, do të mbushni kutit me X vota secili. Kush nuk arrin objektivin e marrjes së votës, ai duhet lishoj vendin e punës, do të vi dikush tjetër i cili e meriton këtë vend. Janë fakte që ndodhin të nderuar qytetar, është një shtet financusish dhe numërusish, jo militantësh, asnjë shtet ideologjik, është një shtet interesash, që po mbyt ligjin, po mbyt fjalën e lirë, po mbyt median e lirë, e cila financohet nga këto para. Asnjëri nuk mund të më thotë sot që ajo media aq agresive në kohën e Berishës, dimension demokracie, sot për një moment të vetëm ka shqetësim shqetësimin tuaj. Jo. Shqetësim ka mpirjen e shqetësimit tuaj. Në botën reale, të gjithë ju e dini të nderuar qytetarë se të tërë më thoni, ore këta s'po bëjnë fushat. Këta ju shkojnë natën në përshpia njerëzve. Po ka qenë gjithmonë kjo. Në 8 vjetë qeverisë të Berishës edhe mund të thuhet po si ishin opozitë, mos na shoh Sali Berisha se ai është, keni parasysh si është, jo. Këta shkojnë natën për dy arsye. Shkojnë natën si ilegalët sepse duan të bëjnë pazar, nuk duan të bëjnë fushat. Nuk premtojnë gjë për komunitetin. Thonë më jep kaq karta identiteti, të fotokopiuara të t'jap kaq para. Këta nuk pyesin për kanal vaditje, këta nuk pyesin për kanal ujirje, këta nuk pyesin për as për asfalt, as për trotuar. Kërkojnë karta identitetit, fotokopiuara, këta kërkojnë të marrin sot zgjedhjet. Zgjedhjet që do të jenë me 21 qershor. Këta dje në bupç, ma thonin. Në fakt ka qenë një pasion i Partisë Socialiste. Shkova për të pasur për të zhvilluar një takim kryesisht me strukturat të Partisë Demokratike, aty ishte plot me socialistë. Aty ishte plot me socialistë, njerëz me kurajo, burra të ndershëm që merren mikrofonin dhe thonin të vërtetën në sy. Ishin burra që thonin, më kanë marrë në telefon dhe më kanë thënë mbasi piva kafe me kandidatin e Partisë Demokratike, a ke vendosur me lut me bukën e gojës? Sigurisht numri i fshehur në celular. Dikë e morën telefon të mamë aty kur ishim gjatë takimit, dhe sigurisht morën përgjigjen për ti. Ky popull ka vrarë frikën dhe ka vrarë vitin 90. Metodat e Enver Hoxhës, ato me tolona, 8 kokra vezë, një pako gjalpë, apo një kile mish në 8 ditë, nuk shkojnë më. Kanë rinë zjerë në skejnë talonin, shpërndajnë kupon, talon, me vlerën 50.000 lekë për blerë brek, kanatjere, gjinse, qorape dhe bluza.
është e njëjta skemë që në vitin 90 e ofroi Ramiz Alia në qytetin Studenti në përpjekje për të ndalur rrjedhën e historisë, në përpjekje për të shpërndarë studentët nga atje. Këtë përgjigje e kanë marrë. Të nderuar qytetar, unë dhe ju dhe një pjesë e mirë e kolegëve të opozitës jetojmë në jetën reale. Me 21 qershor do të votoj Shqipëria reale, jo Shqipëria e botës çuditërave. Dhe në fund fare se deshe arrova, një porosi nga një qytetar i Bubqit, zoti Meda. Kam punuar, thot, në të plantacionin e Larushkut, 100 hektar tokë, më thanë, jo më pak se 300.000 lek rroga, kam punuar 10 ditas 20.000 lek s'mi kanë dhanë. Thuaja po mund dhe tha Ilir Metës nesën parlament. I thash do t'ja them, po nuk t'a zgjidh punën kjo. Shqipëria reale, punën e saj do t'a zgjidh, i hallën e saj do t'a zgjidh me 21 qershor. Ju faleminderit. Po, do më falni një sekond, se unë kam shumë respekt për zotin Strazimiri. Unë kam shumë respekt, po më duket serios, me thënë drejton. Por më ka shokuar, sepse nuk i mjaftoj përgjigje që i dha zotit Patozi, po ndërko, sepse janë të shqetsuar gjithë vetëm për biznes në Fiqos, ndërko, jo me të qetësi, do t'i japun ty, do t'i verifikosh ti. Me qëndësimin dashuri do t'i japun, do t'i verifikosh ti këto. Pa tjetër. E doja që me dhosë be Odirit, ambasadores dhe gjithve, se për qa jeni ju ka shqetsuar. Po, e para që ta dishti zotri, së unë nga zoti Patozi e ka marve që kësha urdhurar unë kontrolin e fabrikave të Fiqës, unë smere më të punë, e nuk e di se që ka Fiqo, dhe nuk duat ma njerëzit në përgoj për arsye pse kandidojnë, absolutisht. Thashe dhe jeshtë që kam kërku Ministrit Bujqësisë për të marrë veshë që ka ndodhur. Sot mora veshë dhe arsujem se kështë ndodhur. Se u aludua si kur kjo ishe bërë qëllimisht vetëm për të goditur kandidatin e Partisë Demokratike në Vorë. E vërteta është që Ministri Bujqësisë ka marrë një shkresë cilën ju mund shkoni të verifikoni, sepse jeni antari Komisionit Sigurisë. Nuk je, po mirë, je deputet, s'ka rëndësi. Je deputet serios, pavarësisht. Edhe ministri mund të japi të shkresën, që ka marrë para 2-3 javësh, ku informohet nga i shërbimi pavarur, që meret edhe me sigurinë ushqimore, sepse meret edhe me sigurinë kombëtare, që ka probleme me mjelin që është me substanca kancerogjene, aflatoksin e kështu me radhë. Dhe i kanë dhënë edhe emrat të disa kompanive që dyshohen, dhe ka rekomanduar të bëjnë kontrole për këtë çështje. Dhe janë bërë disa kontrole bazuar në këtë shkresë, në këtë dokument zyrtar, që ministri e ka të arkivuar dhe që ju mund ta verifikoni në çdo kohë, dhe kanë dalë disa raste, ku një rast është edhe i kompanisë në fjalë. Tani unë do t'i jap juve t'i shikoni për kuriozitet. Dhe do t'i rekomandoj Ministrit Bujqësisë t'ia çojë gjithë institucionet dhe gjithë ndërkombëtarve, mielli që është bllokuar, magazin ku është bllokuar, shikohet se si mbahet tu, dhe është jashtë çdo standardit më të papranueshëm ku mund të mbahet i gjë, jo mielli, mielli i popullit, mielli që shkon për njerëzit, për qytetarët, që duhet të ketë ventilim, këtu s'ka as dritar, jo të ketë ventilim, që duhet jetë mbrojtur nga lagështira. Ajde shikoni këtu hynë dhe qente dhe macet, sepse ka vetëm ca teneqe është mbuluar, ku lagështira është katastrofike e tjerë tjerë. Pra, mos politizoni në mënyrë të pa nevojshme këto gjëra. Dhe tjetra, sepse unë nuk e dija, po mora i mesaj pak më parë mas i foli zoti Patozi, se tha i kanë rëmë qafë, sa asjenë nuk kanë ndodhë kjo gjë. Dhe nuk dua të shfrytëzoj këtë për të dëmtu një biznes. Po ju po më detyroni sepse po e përsërisni në mënyrë mjaft kokforte dhe të parësyshme. Meni dhe shikoni kronikat e televizionit në data 3, 6 dhe 9 shtator të vitit 2008 për farën e Misrit, që e këshin marrë nga kjo kompani që ishte OMG dhe që u akshin dhëmë për të mbjellë, që nuk mbjellësh kjo gjë, dhe që dështoj dhe u ngritën dhe u revoltuan fshatar dhe ju premtua pasaj kompensimi për farën. Mos i politizoni gjërat në mënyrë absurde dhe të papranueshme. Dhe mos e ngatroni historinë e miellit me historinë e zgjedhjeve. Sepse ka ikur koha kur fitoheshin zgjedhjet me miell.
Me i dhe te këto fotot, u mund të japë, të shikosh, të verifikosh, të apiosësh edhe fiqën, edhe herë tjetër mendoj të matësim gjërat më mirë kur flasim për gjëra konkrete. Kështu në përgjithësi flisin sa doni, pa urdhra. Atëherë, zoti kryetar, me qënë se insistuat në këtë pikë, shuqy që ekziston ti LSI-ja dhe keni marrë Ministrinë e Bujqësisë se unë nuk e dija se me qarë mere e fiqa. Por, të bjeri në dorë, fati i madhë, që kandidati ku ti në atë njësi ku ti shkon ditë për ditë, si kur tjetë Parisi, atje në vorë, që e ke veshur me flamuj e me qëfar s'ke mundur atje, të qëlloj edhe AKU-ja që pas ka marrë pikërisht në fushat, një që ka marrë dhe shërbimet inteligente me këtë punë, NATO ndoshta është, dhe të ka dalë tamam në rrugë, dhe të veshtja bësh këtë punë, kësa i thonë pa qëfatin e Ilir Metës e të LSI-së në fushat. Dakord, faleminderit. Faleminderit edhe unë. Faleminderit.